Po shumë i kënaqur që arrita të shënoj dy gola dhe golat e mi i ndihmuan skuadrës për 3 pikët. Në udesht fitore si kjo, na jepe pak vetëbesimin. Po skuadra është me rëndësi të vazhdojë të fitore. Normal, na lejtarë të me qërbim të ekipit, do të japim maksimumin në çdo ndeshje dhe të fitojmë. Na lejtarët ose asistojmë ose japim gol, ajo është kënaqësi. Na jep një plus motivim, vetëbesim. Po kampionati është e gjatë. Normal, kjo ndeshje na dha një motivim plus. Jo veç kjo, edhe në çdo ndeshje do të më dhanë maksimumin. Skuadra do të japë maksimumin, të vazhdojë të fitojë dhe deri në fund besoj që titullin kampion do e fitoj. Po u gjinda aty ishte fat, edin edhe shënova. Po gërën e pare falëndroj Micin që më lëshoj shumë mirë dhe dolla vetë me sy portierin dhe dash. Po e prita me Makedonia Gjorgje Petrovin, ta boj e trikin, po nuk ishte fati. Do punoj alo ma shumë, do e jap maksimumin, ta arri edhe e trikun në lëtë tjera.